Me mua në studio është bashkuar zonja Rezarta Xhokollari e dashur Rezi, mirëmëngjes, faleminderit prezencën dhe elegancën në studio. Mirëmëngjes Ilati, faleminderit. Më njëherë dhe një përshëndetje për të gjithë shikuesit. Për të ndjekur kushtet atmosferike në këtë fillim dhjetori, tashmë jemi në dimrin meteorologjik, për të parë si do të vijojnë sot në orët në vijim, por dhe një veshtrim për 24 orët e ardhshme, duke analizuar formacionet të barike në shkallë europiane. Tashmë pjesë e Ballkanit është në impaktin e rrymave bajore të ftohta kontinentale, të cilat do të sjellin një stabilitet të përkohshëm të kushteve atmosferike, kryesisht ditën e sotme në Ballkanin veri lindor. Dhe kjo situatë në mëngjes pati rreshtje të pakta, por dita e mëtej do të ketë kthjellime dhe vranësira, të cilat do të mbeten më tepër vranësira në juglindje ku nuk do të mungojnë dhe rreshtje të pakta bore, por mëtej do të mbetet edhe zona lindore me kthjellime dhe vranësira. Për sa i përket temperaturave, kanë zbritur ndjeshëm sot në të gjithë vendin, minus 3, minus 4 gradë në qytetet malore dhe në 7 gradë në Bregdet. Gjatë ditës, krahasuar me ditën e djeshme, do të kemi një rritje të lehtë në vlerat maksimale, parashikohen të jenë 5-8 gradë në veri, ndërsa në zonë e ullët dhe Bregdet, termometri do të jetë 11, maksimumi 14 gradë. Por edhe në Kosovë do të kemi një stabilitet të përkohshëm të kushteve atmosferike pas ditës së djeshme, e cila pati rreshtje intensive bore, ka nisur sot mëngjesi me mjegullinë dhe vranësira, gjatë ditës do të jetë me kthjellime dhe vranësira. Temperaturat në Kosovë janë regjistruar minus 3 gradë, pra thuaj se të gjitha qytetet janë në vlera poshtë zeros negative, gjatë ditës do të ketë një rritje të lehtë duke u regjistruar 6, maksimumi 8 gradë. Për 24 orët në vijim do të kemi sërish të ndryshime në kushtet atmosferike, një tjetër zonë me presion të ullët atmosferike, rrymat ajrore të ftohta nga Atlantiku, tashmë do të kenë rrugën e hapur për të afruar edhe njerë gjithë pjesës madhe të një pjesë të mirë të Europës perëndimore do të afrohen drejt territorit Shqipërisë. Do të kemi një motë me vranësira rreshëshill, të cilat në mesditë rreshtje do të intensifikohen, do të jenë në formën e stuhive në veri perëndim dhe jug perëndim të territorit Shqipërisë. Në Alpe do të ketë sërish pranë të rreshjeve të borës pasi temperaturat mbeten të ulta. Por temperatura do të kenë rritje në mëngjes, por edhe gjatë ditës, pasi të kemi këtë hyrje në masave ajrore më me lagështirë nga mesdheu, parashikohet të jenë në 2 deri në 11 gradë në veri vlerat maksimale, dhe në zonë e ullët dhe Bregdet, në masetarin e tyre, parashikohet 11 gradë në mëngjes, gjatë ditës do të arrinë vlerën 15-16 gradë. Por duhet të theksoj, edhe faktori i erë do të jetë i rëndësishëm, do të intensifikohet, kryesisht nga kuadrati juglindjes, jug perëndimit, me një shpejtësi mbi 15-20 metra për sekondë dhe dallëzimi do të mbetet relativisht i lartë, kryesisht në detin janë. Faleminderit e dashur Rezi për parashikimin e motit, për këtë prognozë të parashikimit të motit. Natyrisht shoh që Korça të paktën nuk është më në minus, po është 2-7 gradë Celsius, ndërkohë siç e thatë edhe ju duhet të kemi parasysh faktorin e erës, apo jo? Po, është e rëndësishëm. Duket e kjo javë do të kemi me rreshtje, po do të jetë relativisht më ngrohtë, po pritet sërish do të kemi masa ajrore shumë të ftohta dhe dhjetori deri datën 15 do të ketë fenomene rreshtëshiu dhe do të jetë me temperatura relativisht të ulta. Jemi ende në masën e të ftohtit siberiana, po? Akoma, është i ftohti arktik. Ky është i ftohti arktik. Arktik dhe është i përzierë themi me lagështinë mes dhe shkakton këto fenomene që tashmë u përballë vendi ynë ditën e djeshme.